Deci kann ich fermer mu kapivet. Çka i ke bon? Po pacientin fjal e kishte pranu doktor Morati, një infektolog shumë i mirë që punon edhe në QQK edhe në Spital Amerikan, sepse kishte një komplikacion akut në këmbën e djathtë. Dhe ai e kishte trajtu infekcionin, se kishte parametrat ngritur infektiv, kishte trajtu në infekcionin mirë, po kur doktori mirët 100% me pacientin, atëherë i vrenë edhe patologi tjera. Doktor Morati kishte kërku një konsult prej kirurgut vaskular, edhe mu mftu në shkova e pash pacientin, ishte pacient me shumë komplikacione. Ishte operu, që shtregoj, 3 herë në Amerikë, mëndej kishin shti në atë shok terapien, mëndej, ky e përmendi mirë, por nuk di, pse nuk e qetën këto që unë shtrajtuar edhe në rajon, në klinikat e rajonit, në Sistin e ka trajtu, edhe gjithë kanë mendu që ka të bëjmë me sistemin nervor. Mirë, po unë ja kushtova një orë këti në pacientit edhe erdha në përfundim që këtë ka një patologi, ka një smundje të msheft për syrin, po për atë evodoplerin jo. U baj ke fjallë për një smundje kronike, 22 vite, që nuk ishë zbulu prej ekspertve tjerë, kishte qenë problem diagnostifikimi e jo trajtimi, sepse nuk mund të themi ne që kjo operacion nuk trajtohet në Amerikë. Atëherë bim të sharak. Sigurisht. Mirë, po ata ekspert që kanë posë punë me këtë ushtar, 47 vjeçar, nuk e kishin diagnostifiku, nuk ishin arte diagnozat të emri i diagnozës, i patologjisë. Unë arrita me përvojën, me eksperiencen, edhe i tha që duhet të operosh. Këmë pyti, tha, a më shpëtojnë këmbët? Thash, këmbët i kitë shpëtune, po edhe në djesi në këmbëve kemi me këthy, sepse ajë nuk i di ke kam të tia në nëgjëj. I prekshe gishtrinjet, nuk di kemi dalu, tha dhe vetë që dhe thonin mu ma hje këta, nuk e nisha. Edhe senziviteti i konve ishte 100% i humbur. Motorika funksionoj, kemi lëviz, mirë, po ndjeshmëria aspak. Edhe pitregova doktor Moratit, infektologut, thash që duhet me trajtu kirurgjikisht. Dy këmbët, me një operacion. Nuk hezitoj, fitoj siguri, sepse pacientit gjdoherë fitoj siguri kur ti ja spjegon në detale edhe je i sinqert me pacientit. Qofse pacientit vren një hullatje, një ljuhatje ndaj tina, ndaj smundjes, a i nuk ka besim. Ky e pat besimin 100%, ne e operum edhe vizitën e parja ka bo doktor Morati, infektologu. Po më thëtë, doktorën mi, thëtë, unë që di, thëtë që pacienti ka ndjesin komë. Them drejten, ishte pak ku e shkurt, që në ditën e parë, pas operacionit, të kthehet ndjeshmëria në ekstremitetit. Këmbët e morën formën e vetë, edhe pse ishin tajora para prakisht, u këthy normale, a i lëngu në lëkur humbi, edhe kur shkove onë, këtë qatë që ishte emocionuar që i ronë lëtë. Thash pëse? Qante prej zimit ashe? Unë mendova që janë lëtë prej dhimbjes, ose diçka i ka ndodhë. Thët jo, thët unë e thët, pas 22 viteve, po i ndjej këmbët e mija. I kam këmbët. Mu kujtua ja libra 3 herë këmë ledzu, për sëri në këmbë, Din Mehmeti. Aja në atë moment mu kujtua që Amerikani për sëri në këmbë me ndjesi, me ndjeshmeri. Absolutisht. Edhe
Më të vërtetë ishte kënaqësi edhe për mua, edhe për ekipin, edhe për krejt spitalin, sepse arritëm në diçka që këj kishte humbur shpresë. A, që për 22 vjetë, ha? Po. Gojë, pastaj me patjetër lëvizje, u gëzuat gjithë? Gjithë, më nderën kontrollën e dytë të patentën, vizitën e dytë, edhe shprehi dëshirë më ardhë në misionin e juaj, mirë po e kënë nëzirë biletën. Na ka shku me festu me familjen. E kënë nëzirë biletën, thash pse, tham kanë dhonë, tha pushim shefat, po shkoj, tha, i kam dytë djemë edhe shoqen, edhe do të festoj, tha, në Texas. Du me të pytë direkt, a pa që të pyta qka i bone, qka këni operu aty, qka këni diku, sepse njerëzit, ajo themra e pime, unë e kam për zotin, si të pime që sa, kogja moti është kështu, nuk jom, aj që thom, qështu puna, jo këpucat, jo këtë, jo në është tas po medha me sport sa duhet, jo, qka i ke bo, konkretisht? Konkretisht e këmë shëru. Ajo pa! A është ba fjalë për një tip trombozë, trombë, jo, kështë një insuficiencë venoze kronike. Insuficiencë? Aja ishte smundja bazë. Që është pa mjaftushmëri. Po, pa mjaftushmëri. Pa mjaftushmëri. Perfuzionohet me... Po, edhe... Mandej kështë pasoja prej asaj. Kështë perforator insuficiencë në gjundë, më ato venat komunikante që janë me sistemit epifacial, me subfacial, që ishin të padukshme për synin njerit. Të lkura normale, kur nuk e katë, është normale lkura, ato shifën, i shohemi me sy. Aty kanë pëmduket e kanë hup rrugën ata doktorë që janë marrë me këtë pacient, sepse nuk i kanë pa venat varikozët zgjerume. Po pse nuk i kanë pa, nuk i kanë pa, sepse këj ka pas ndryshim lëkuror. Lipodermatoskleroz, që vjen të ndryshimi i strukturës të lkurës, lkura bëhet me trash, indi në lëkurorë, bëhet më fibrotik, edhe lkura nuk e ka atë elasticitetin, kjo është si pasoj e smundjes qësaj, që e përmena dhe më insuficiencë venoze, edhe dhe më ha, është trajtu kret... Dhe ju hoqen të dyja problemet? Dy këmbët i operova, dikun ka zgjatë operacioni hyrje dalje dy orë, dhe rezultoj me kitë sukses. A i thea shko në Amerikë dhe kalzo që edhe na i nimojmë Amerikantë, jo veç ata neve. Po tash, unë kom pasë edhe rastet tjera t'ila. Kom pasë edhe një ushtarë të që kësë dikun të hanit e lezit, më kujtojt edhe i ka qenë, edhe ati ju ka këthy në djeshmeria, po jo ka qëpet, ju ka këthy njërë gradale, sepse më kujtu që edhe i ka pasë nuk ka po në djeshëmëri në nëgjoj. Ha, po punon në dy vene. Ju lejohet kja? Po si qdo profesion, edhe doktorët janë njështë. Mundesh punash. Edhe përshkak se rroga e specialistit akoma është e pamjaftushme. Po tash, them drejtë në rrogat edhe në publik, për kirurg fillestar, për mjek fillestar, për specialista fillestar, nuk janë dvogla. Mirë, por një kirurg që ka këtë përvoj, këtë eksperiencë... 22 vjetë. 22 vite, po me këtë bagaj të operacione, sepse një kirurg vaskular i me punën e vetë, me ndjerësën e vetë, i kryon të arë në të shtetit, po janë të padukshme. Ki kriju në i herë dhe qysh. Ta marë një shembul... Ajë, spjegoja ose... Na mushet menja që doktor të pofitojnë, e t'ju të regojmë se sa thjesht jashpëtojmë, do më thonë, sa kemi ndikim. Indirekt dhe direkt pozitiv në të shpëtuarit e pareve të këti veni. Një shembul që më ka ndodhë këtë vit, ishte data 12 e mujtë. Edhe shkova aty ku e pitëm një kafe ulla, edhe qëndrova pak ma gjatë si zakonisht. Na kem një orë përshim, mirë po qëndrova ma shumë. Edhe ajë shefja ti lokalit... Masa, apo? Ma mas. Ma mas, më falë. Edhe ardhë. Tha doktor, tha, kënejt shumë. Koza kënejt? Tha ju doktor, së pëpunoni. Adja i përnë më shako. Edhe thash, e prita thash
se të pyta, apo më ndonë, thashtë që na s'kemi punu. Adi, të popli e lena të pështype. Thashtë, sot është i 12 i këti muj, unë i kumë realizu 8 operacione aorta, aneurizmat aortës. Disa mazdite, disa në QKU. Shumica në QKU. Edhe thashtë, një aortë e tilë, në qovë se delja shtetit, kërset 30 mishja. 30 mishja euro. Po. Tash 8 aorta, ka 30 mishja. Bojnë 240 mishja. Tash gjejmë, më thasht ti një fabrikë në Kosovë, që... Ja ka pagu të atim shtetit 240 mishja. Ka qitë fitim 240 mishja, thasht për 8... Det. Për 8 dit ose 12, edhe ishte e pakapshme kjo, shka e thasht. E po e bukur, e spjegu me shumë. Edhe një, ishte viti 2008, për mduket edhe 2006, nuk e di, aeroporti dul me lajmë bombastik, 5 milion euro fitim. Tashuni i logarita isha shefi i kirurgjisë vaskulare, që edhe tash e moja të pozit, e logarita punën e kirurgë vaskular. Edhe dulën 6 milion fitim. Për shtetin. Në këtë formë, si e spjegove kështu? Po jo duke i marë pare populatës... Po të ja shpëtu shtetin. Po me ndjerës edhe me intelekt ja shpëtu më shtetin, sepse që ato operacionet ishin realizu jashtë, i valorizova qmimet, kështë dikon rrët 8 milion për mduket euro. Puna jo në është e pat dukshme mirë, po në qofë se jashtë të lopsin... Ja, ja, nuk është bashkë e pa dukshme se tash i kur hinë të ju, prej atyhit duken, ata që dalin të ecë e tu, i shohim të ecë, edhe sukses shumë nuk është e pa dukshme. Fëmita kanë vazhdu rrugën e babit. Po, djali madhë është në Dortmund kirurgji vaskulare, djali dytë është jurist për në gjukat bashkëpunëtor profesional, vajza ka kry në teknikë ingjineri kompjuterike, djali vogël ashtu është drejtu në mjekësi, kështu që dy po, dy jo. Jo, jo, të gjithat në tërlidhen këtu, jo direkt, sepse ajo këshiltarja atje në gjykat, ka pun me këto raste që na dojmë e përfitu, e bohemi përfit e kështu, do më thonë, është në shërbim të kësaj pjesës, dy veta vaskularën, të shë dhe i treti pritet, kjo teknologjia informative, thamë informatik, në përgjësi, unë e thamë, ju keni me na hy këtu në tru, ta manë me ata qipa, me kështu dhe keni me na orientu. Doktor, ishte kënasi që të kësha më sa film. Fëndirit... Se na ke të rgu gjera shumë të bukura, na ke pru edhe një rëfim që na jep shumë ma shumë garanci dhe siguri për shëndetin tonë, për jetin tonë. Ti e din që mantili barë sa po të hyjë në derë, është shprese madhe për. Po kur këj mantil funksionon edhe shkelqen, që që i ka hije, si në rastin tuaj, është diçka shumë e jashtë zakonshme. Na im fëndirit, ishte kënasi më arë në misionin e juaj, respekti më bani që edhe përshka në ngarkesës që ju përshkrujta ditore, javore, e ndajta kohën se prap duhet të shkojt të një pacient që e prënë në urgjensë. Prej këtu? Sa isha... E po kësa isha me jure... E kësa ishoj me Eduard Krofit, absolutisht. Që që puna kirurgut është është tilë. Më ka të regu profesor doktor Nezhmedin Shala, që në një moment, kur ja keni shpëtu një djalit të deqanit dorën, kur bisedohi me ja pre, apo me ja shpëtu, që keni vepru në ora 2, edhe gjithësisht 3 natës, edhe sukseshëm, ju keni qenë operatori, gjitha i realizatori, por ajtë më ka të regu që ka qenë natë ekipin që t'jemi ndihim rethit për mu realizu sukseshëm ajo gjë, shumë të falim dirit, të knasia. Falim dirit. E të falim dirit. Në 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 në